Qeveria ka hapur rrugë reformës në arsimin e lartë, duke filluar me mbylljen e 17 universiteteve që nuk plotësojnë kriteret ligjore. Ishte sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Arsimit Plaren Dreca, që paraqiti rezultatet e raportit, ku verifikoheshin zbatueshmëria e ligjit nga universitetet private por edhe publike. Rezultatet treguan se pothuajse gjithë universitetet kanë pasur shkelje, dhe për universitetet me shkelje më flagrante, u vendos mbyllja përfundimtare e tyre. Gjithashtu për një grup tjetër universitetesh do të ketë pezullim licence, numri të cilave shkon në 13, ndërsa për pjesën e mbetur me 13 universitete private, do të mund të vazhdojnë aktivitetin të kushtëzuar, që të përmbushin kriteret. Akademia Studimet Aplikuar Durrës, Akademia Pedagogjike Tiranë, institucioni i arsimit lartë privat Shkolla e Lartë në Mbretërore Gjeneralbin, Shkolla e Lartë Amerikane Tiranës, Shkolla e Lartë Ndërkombëtare Tiranës, Kolegji Profesional i Sporteve Fjerë, Shkolla e Lartë Iliria, Kolegji Profesional Argent Shkodër, Kolegji Profesional Privat Medicom, institucioni arsimit lartë Elit, Universiteti Planetar i Tiranës, Justinianë Parë Medica Dent, Universiteti Kristal, Universiteti Vitrina, institucioni arsimit lartë Gjon Buzuku Shkodër dhe Akademia e Ndërtimit Tiranë. Për institucionet arsimit lartë publik. Universiteti Tiranës propozim për mbyllje filialeve Kukës dhe Saranë dhe organizimi institucional, pezullimi disa programe studimit, reduktimi kuotave studimit ose mos akordimi tyre për ciklin e parë studimit në kohë plotë si në vijim për ciklin e 2 dhe 3. Ministria sqaron se gjithë studentët që janë frekuentues të këtyre universiteteve nuk do penalizohen nga studimet, pasi do të mund t'i ndjekin universitetet e tjera. Gjithashtu edhe diplomat që janë marrë para mbylljes do t'i jenë të vlefshme.